Ekspertë të policisë kanë qëndruar për disa orë duke këshyrur avionin e vogël sportiv i cili u rrëzua mesditën e kësaj të hënë në malsinë e Vermoshit. Nga ana tjetër, banorët të fshatit janë marrë në pyetje sa i përket 2 personave të cilët kanë braktisur mjetin fluturues dhe janë larguar me një automjet foristrat. Historia gjithsesi të rikthen në vëmendje vitin 2014, atëherë kur në plazhin e Divjakës një avion i tillë u rrëzua, por ndryshe nga ajo kohë që policia gjeti dhe sekuestroi ashash, tashmë ka mbetur vetëm mjeti fluturues. Hetuesit presin edhe një përgjigje nga ana autoritetit të aviacionit civil lidhur me itinerarin e mjetit fluturues nëse ka pasur diçka të tillë, ndërsa për të përcaktuar modelin e avionit të vogël do të mbërrinë ekspert. Njëzet e 4 orë pas ngjarjes, avioni sportiv vijonte në një nga fushat e malsisë së Vermoshit. Policia ka arritur të marrë shenja në të gjithë mjetin, ndërsa 2 persona të cilët e braktisën kanë patur kohë të heqin çdo gjë identifikuese të avionit sportiv. Policia dyshon se kemi të bëjmë me një avion tip ICP italian, i cili mund të ketë udhëtuar nga mali i zi në drejtim të Shqipërisë. Zona është fare pranë kufirit me malin e zi, rreth 800 metra, ndërsa dyshohet se avioni do të përdorej pikërisht për këtë distancë. Nga ana tjetër, autoritetet shqiptare kanë kërkuar informacion dhe tek ato malazeze lidhur me fluturimin. Një ditë më parë, pas 2 tentativave, avioni vogël nuk u ngrit dot në fluturim, pasi u dëmtua tek elika. 2 personat nuk pranuan ndihmën e fshatarëve të zonës, ndërsa u larguan pa lënë gjurmë me një foristrat të bardhë. Kur u fut nga Vermoshit, shkoj e qëndroj atje, u quan nga tjerë dhe u rrëzuknu. Pra është nisur më... Pa, shkua atje në Shqipër. Ata unë u qua për atje, masa gjysë të quer dhe u rrëzuknu. I shkut për ndim? Unë ra për ndim aty pësëm në mua frit. Qa të thanë ato? Lagok shpejt, hojtë të tyre. Mos i di dhe se janë, më nëve se janë të policia, të ishte pëse janë një kështë të tjesha. Unë në lushëm zotën e tynës, u fusë më nërë me zotë më nëmë të bo. Dyshimet janë se ata mund të transportonin lëndë narkotike, kjo edhe për shkak se kanë hequr mjetet identifikuese të avionit, ndërsa nuk lajmëruan policinë për ngjarjen.